Në komunën e Ulqinit tashmë do të udhëheqë një koalicion i ri. Bëhet fjalë për 7 parti të Bërës së Bashku, të cilat nënshkruan një memorandum bashkëpunimi, në të cilin bën pjesë Partia Demokratike, Forca, Partia Demokratike e Socialistëve, Partia Socialdemokrate, Socialdemokratët, Lidhja Demokratike në Maltëzi dhe Partia Boshnjake. Të nderuar të pranishëm, të nderuar medi dhe qytetar, sa po keni dëshmuar, në nënshkrimi të marrëveshjes për ushtrimin e koalicionit për vitet 2024 deri në 2026 të koalicionit të përbërë prej Partisë Demokratike, Forcës së Demokratike, Partisë Demokratike të Socialistëve, Socialdemokratëve, Partisë Socialdemokratike, Partisë Lidhje Demokratike dhe Partisë Boshnjake. Ky është një koalicion që duhet të siguroj atë që ka kemi biseduar edhe në konferencën e fundit për medi, një stabilitet dhe një siguri që pushteti në komunën e Ulqinit do të vijoj si pas nevojave të qytetarit. Sigurisht që kemi nevoj të në këto momente, unë nuk do të kem as eufori, por do të kem, kam një entuziazm dhe një siguri që ky pushtet dhe të japë komunës Ulqinit një stabilitet. Si kemi ardhur deri ke ky moment, do të tregoj, më tepër tregoj akterët të cilët nuk janë në këtë tavolin. Kemi ardhur në këtë moment, por mbështetja fort e Forcës dhe Partisë Demokratike, kapaciteti jon i koalimit, ka siguruar që edhe partnerët që deri tani që në opozit, na bashkëngjiten. Koalicioni është bazuar në marrëveshjen që kemi arritur në vitin 2013. Nga i koalicion, ne jemi 13 këshilltarë të cilët kemi pas dëshirë dhe kemi dëshirë të rrim ati marrëveshjes koalicionit për pushtet dhe këti koalicion, dhe me thanë, Forcës, Partisë Demokratike, Socialdemokratëve, Partisë Socialdemokratike, bashkëngjiten edhe akterët të ishin deri tani në opozitë. Dhe të jeni të sigurt që ky koalicion nuk do të jetë koalicion hakmarrës, ky do të jetë koalicion pune, stabiliteti dhe koalicion i cili sigurisht nga përvoja e kaluar ka shumë eksperiencë dhe dijeni që këtë qytet të çojë përpara. Ju pa atë që thotë Genci, sot ne në shumë një marrëveshje për një shumicë të re në komunën e Ulqinit. E kemi, si thojnë, para disa ditëve vetë që kemi paralemru prafërsisht, por, si thojnë, da aktivitetet, bisedimet kanë vazhdu dheri më sot që, si thojnë, da ta përfundojmë, ta përmyllim këtë shumic. Aja që është më rëndësi është që është një shumic prej prafërsisht 2/3 dhe që i kalëzën një stabilitet politik të sigurt për këta 2 vjetë, e unë mendoj si edhe në vazhdimësi. Atër që ka ishë më rëndësi për neve është që ne të vazhdojmë projektet dhe punt që në presin. Ju dini që qyteti është në para sezonit turistik, presin shumë punë, shërbimet komunal duhet të jenë përgatituna dhe dhe thotë ky realizim duhet të filloj sa më shpejt që obligimet që kanë ndërmarrjet publike edhe komuna ndaj qytetit dhe qytetarëve në praksë zonë turistik të kryej sa më parë. Duke ditë që është sot 13 janë në gjysmë të majit, vetëm edhe një muaj ditë fillon vrulli i zonës turistik, kështu që na peshin shumë punë. Kjo do ishte mesazhi jon, ata për pjesë tjera politike e për deklaratat do të kemi kohë pastaj në kjovë se kemi në një që të thojnë ta prionve tjera në një deklarat do të dim se si të përgjigjemi, por më rëndësi është kjo që ka në pretë përpara. Une, si kryetari Partisë Demokratike Socialiste që përfaqësoj subjektin politik Partinë Demokratike Socialiste, ne kemi qenë të 2 vjetë në opozit dhe drejt e kem që atë që kem prit edhe para 2 vitesh, të jem pjesë një koalicionit, me në fund u realizua me aktin e nënshkrimit të koalicionit të sotit,
që kemi bërë mas të përsërisim të gjitha partina që kemi bërë në shkrimin e sotin, këtë aktin. Ajo që mund të them unë është që unë pres transparencë dhe të gjithë konsultantëve tonë në punën që duhet të punojnë për Ulqinin, atë që pret Ulqinin dhe që presin qytetarë të Ulqinit shumë vite me radhë. Më në fund besoj që ishtë koha që të respektohen marveshjet, të respektohen regullat, të jemë parimet dhe të jemë gjithë subjektet politik të jemë parimor me spari dhe të punojnë për ndërtimin e Ulqinit. Folim për sezonin turistike, sezonin turistike është në prak, përgatitjet janë veç në vijim dhe qytetin e dini në cilën gjendje është. Ky qytet jeton pi turizmit, kështu që e jona është që ti përkushtohena me përgjegjësi plot se cili prej nesh si konstituent i ri që kemi nënshkruar sot dhe pres një punë të mirë dhe kjo koalicion të jetë në bazat të shëndoshta dhe të jetë afatgjatë. Kështu që qytetarit presin shumë për këti koalicion. Sot pra, jemi ofruar një aktit të nënshkrimit e një marveshje të re për formimin e një qeverie të re lokale në komunën e Ulqinit, ku si që dim të shma disa ditë dhe më thënë që ka ardhur drejt e shpërbërja e qeverisës e parë. Duke u bazuar në aktivitetin tonë 34 vjeçar si subjekt politik, unë mendoj që Ulqini meriton një qeverisje stabile, një qeverisje stabile ku jo në fillim të sezonit, por në fillim të pasë zgjedhjeve duhet jetë sigurt për 4 vitet e arshme. Por ky është realiteti jonë dhe shpresoj që të pakten ky mandat do të çohet deri në fund me një qeveri të re dhe ne marrim përsipër të gjitha obligimet tona që i kemi nënshkruar përmes përfaqësuesve tan edhe në qeverisjen lokale. Dhe unë besoj se nuk do t'i zhgënjejmë qytetarët tashmë në tarë. Gjithsesi, duhet t'a kuptojmë se aktiviteti dhe angazhimi politik nuk është afat shkurtër, por duhet t'a shohim në afat gjatë. Ne kemi provuar të jemi edhe opozitë dhe në rolin e opozitës kemi dhe në kontributin tonë. E tha dhe Genci në fillim që asken nuk e shikoj me një mëri, me një inat apo me qëllim hakmarje, për kundrazi, ne gjithmonë do të jemi të gatshëm të bashkëpunojmë aty ku mendojmë se e kemi vendin. Në këtë situatë, unë mendoj se ky koalicion është në një farë forme edhe i imponuar, por me vullnetin e lirë, besoj që kemi artë një marveshje solide ku do të ketë edhe rezultatet e para me njëherë si të fillojnë edhe punën kjo aktivitet në qeverisjen lokale. Unë edhe një porosi kam edhe ndaj kolegve të mi, por edhe një garanci për qytetarët që aktiviteti i këti koalicionit duhet njësë me njëherë, sepse jemi në prag të sezonit turistik, qytetarët presin shumë nga ne, e dim tashme ndoshta pa fajsuar askend, se të gjitha projektet duhet të filluara, duhet të përfundojnë, dhe ata duhet të përshpejtojmë ato investimet të cilat kanë filluar dhe tëmë të drejten dhe vetë qytetarët e komunës e Ulqinit kanë qenë shumë të durimshëm dhe tolerant të pas parasysh se qyteti jonë ka problem me infrastruktur, por shpresoj që me në një afatit të shkurt institucionet lokale do të bëjnë maksimumin që të sanohen të gjitha rrugët cilat kanë qenë nën regjimin e investimit deri me tani në mënyrë që ta presim sa më të përgatitur sezonin turistik. Unë edhe njëherë i përshëndes dhe i falenderoj të gjithë kolegët këtu, do të kenë një krah të fuqishëm, mendoj, korrekt, që kur e pranojmë një detyrë, një mision, nuk do t'i zgënjejmë, por të njëjtën gjë kërkojmë që të na mbështesin edhe partneret e koalicionit, por edhe qytetarët në misionin tonë për t'i kryer të gjitha obligimet e marra. Spari duhet përgëzoj të gjithë kolekte edhe subjektet politike të cilë gjendën me këtë truez, kënë nëshkrim sot garanton një stabilitet politik, kënë nëshkrim sot garanton një stabilitet në administratën lokale. Ne ishim si socialdemokratët, ashtu edhe partia socialdemokrate, ishte zëri mirëkuptimit, zëri dialogut, gjithë kësaj kohës mbarvajtjes të bisedimeve
do vazhdojmë, si edhe deri tash, edhe më vrullshëm në ushtrimin e detyrave cilat i kemi marrim për sipër, të gjithë kjo në interesin e qytetarit, të gjithë kjo në interesin e qytetit tonë. Faleminderit. Želim da vas pozdravim i da čestitam na ovom koalicijalnom sporazumu. Neću puno ulaziti u priču, samo da se ostvare obećanja koja su već date i koja se daje unazad mnogo godina. Mi kao servis, javni servis ovoga grada, već dugi niz godina dugujemo građanima mnogo. Ovaj servis jako puno košta i puno nezavršenih stvari već decenijama. Nadam se da će ova koalicija uspjeti ozbiljnije da se prihvati ozbiljnih problema koje ovaj grad ima. Ovaj grad svake godine ulazi nespreman u turističku sezonu. Nadam se da će ići sve kako treba u budućnosti. Rezultati će svakako vidjeti za dvije godine. Puna qeverisë së re do të filloj së shpejti, u shprehen ata, ndërsa Niman Beku bëri të ditur edhe ndarjen e posteve. E kemi ndëgjuar dhe muzikën gjatë kësaj konference, kumbara e këti koalicioni nuk është asnjë strukturë e cila ka dëshirë keqe për këtë qytet. Por janë njerëzit e cilët janë mbledhur në parti politike dhe me përgjithësi e shikojnë fatin kësaj komune. Funksionet janë të ndara dhe ndarja sa i takon edhe juve që është më kryesore është që forca ka kryetarin e komunës, Partia Demokratike Socialiste ka kryetarin e kuvendit dhe dënën kryetar të cilët janë sipas ligjit i takojnë Partisë Demokratike dhe Socialdemokratëve. Thank you.